stop dhe mos përha panik. Kështu është dëmtuar pallati që Lesha e cilësoi të parrezikshëm. Zëdhënësja për mediat në Partinë Demokratike, Ina Zhupa ka reaguar përsa i përket për plasjes së ditës së djeshme në Lezhë me ministrin e brendshëm Sander Leshaj. Leshaj kundërshton të drejtorin e urbanistikës Lezhë i cili i kërkon të një ekspertizë më të specializuar për një pallat 12 katësh. Zhupa ka publikuar disa pamje nga ky pallat, ku duket mjaft qartë se ka shembje muresh, rënje suvaje dhe plasaritje të thella si mure dhe në tavan. Si në mure dhe në tavane. Kjo është gjendja e pallatit 12 katësh në Lezhë që Sander Leshaj guxonte në mënyrë të papërgjegjshme, të jepte mend dhe të ulurinte banorëve dhe inxhinierit, duke e konsideruar prishje normale, kriminale, si e gjithë sjellja e tij në krye të Ministrisë së Brendshme, shoqyrë që nuk i hodhi gaz helmues për t'i shpërndar. Shkruan Zhupa në Facebook.